Tani është koha që të kemi më tepër virus në ambientin ton, andaj jemi përqendruar që atyre personave të cilët kanë probleme më tepër me këta virus, posaçërisht ndikimi i infeksioneve virale te personat me ndjeshmëri, ata që kanë astmë, alergji dhe me bronhite, të diskutojmë sot pikërisht në emisionin ton Mjeku në studio. Me ne në studio është doktoresha Luljeta Neziri Ahmetaj, alergoimunologe, ndërsa duat përmend se emisioni është i drejtë për drejtë, andaj presim edhe telefonatat e shikuesve tan të cilët kanë për të bërë pyetje rreth temës ton, infeksion virale të të somurët me astmë dhe alergji e po ashtu edhe me bronhit. Doktoresh, mirë mëngjesi dhe mirë se vjen emisionin ton. Mirë mëngjes, mirë se ju gjej. Faleminderit që jeni me ne dhe për 40 minuta në fakt, 40 minuta të plota do t'jep një këshilla për shikuesit tanë. Po më duket se shumë shpesh po diskutojmë apo ndoshta na është bërë ambienti vazhdimisht me virus edhe në pranverë virus, tani paradimrit virus, vazhdimisht po kemi ankesa. Ankesat rrjedhin nga fakti që kemi të bëjmë me disa sëmundje të cilat janë shumë aktuale, siç është astma si dhe alergjit. Tani më e kemi përmendur disa herë që astma dhe alergjit janë epidemi e shekullit 21. Një në 4 evropian kanë probleme të tilla. Rreth 34% të suedezve në pyetjen e zakonshme që është bërë se a keni pasur ndonjë problem me alergji janë përgjegjur pozitivisht. Fatkesisht në vendin ton nuk kemi të dhëna të tilla, mirë po një lajmi mirë është që nga viti 2013, tani më edhe Kosova është pjesë përbërëse zyrtarisht e Global Asthma Network, të thotë shoqatës e cila do të miret në lidhje me kapjen e prevalencës së kësaj sëmundje në vendin ton. Kjo është një lajmë të vërtet shumë i mirë dhe ndikon mjaft pozitivisht për shëndetin e populatës në përgjithësi. Po, me qenë se është një, do të thotë një punë shumë vjeçare që nga viti 2006 jemi pjesë e Global Initiative for Asthma të ansamblesë së kësaj organizate, dërsa nga 2013-ave zyrtarisht jemi futur në të dhënat epidemiologjike në lidhje me këtë sëmundje, gjithsesi të këtyre sëmundjeve në vendin tonë. Deri më tani jemi mbështetur në të dhënat e ISAK-ut, do të thotë të një studimi madhor të kësaj shoqate, si dhe të dhënat e përafërta me Shqipërinë, që ka rezultuar që Shqipëria ka pasur një prevalencë rreth 2% në rritje e sipër në fazën e tretë të ISAK-ut, sidomos në moshën 13-14 vjeçare. Ne vepresim që të dhënat tona të jenë shumë të larta, duke u bazuar në një ndotje kaq të lartë ambientit të jashtëm, si dhe në veset e këqija të ndikimit të ambientit të mbrendshëm, si dhe mënyrës sonë të jetesës në lidhje me këto sëmundje. A kemi tash të dhëna do të të nga viti i kaluar? Kemi filluar të i dërgojmë, sepse neve komunikojmë në mënyra, në periodat e caktuara, veç kemi filluar të dhëna të para të i dërgojmë, sidomos pas mbajtje së disa simpoziumeve radhazi në lidhje me ditën botërore të astmës në maj të viteve të kaluara në qytetet të ndryshme të Kosovës, dhe po them tani veç do të fillojmë sistematikisht i grumullojmë të dhëna të tilla në lidhje me këtë sëmundje. Desha të nisem nga fakti që astma bronkiale është një problem madhor, hyn në grupin e sëmundjeve kronike dhe krahasuar me sëmundje tjera kronike është me shpeshtësi më të lartë. Është me shpeshtësi më të lartë edhe ndaj diabetit, edhe ndaj sëmundjeve kancerogjene, si dhe sëmundjeve të tjera që bëjnë pjesë në sëmundjet kronike të një popullate. Prandaj edhe për këtë arsye i është dhënë një peshë caktuar. Tani jemi në periudhën e vjeshtës, si dhe fillimit të dimrit, kur edhe infeksionet virale janë më të shpeshta dhe ndikojnë në precipitimin e atakut astmatik. Në këtë emision, ndryshe nga emisionet e kaluara, dëshiroj të flas për çastje kritikisht të reja, të cilat i morëm edhe i perceptuam edhe në kongresin e fundit që ishim në Baltimore të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, prezentuam pikërisht me këtë temë, që është pjesë e projektit tonë disa vjeçar, të cilën jemi duke e punuar. Dhe do të nisem nga definicioni dhe mënyra kritikisht tjetër e qasjes ndaj kësaj problematike. Po, cila është kjo qasje e re, do të thotë dhe këto të dhëna të reja që janë tani?
qasja e astmës bronkiale në aspektin e fenotipeve të saj. Deri më tani kemi bërë ndarjen e asaj astmës alergjike, jo alergjike, formave të ndryshme. Tani më gjithë një EMT për Kotini që nga viti 2013 veç flet për fenotipin e astmës bronkiale që paraqet faktikisht një prezentim të jashtëm të inkorporimit të faktorve ambiental në faktorin genetik. Tani më dihet nga Global Initiative for Asthma që faktorët të cilin ndikojnë në zhvillimin e asmës janë faktorët individual si dhe faktorët ambiental. Pre faktorve individual, në rend të par janë faktorët genetik, atopia, hiperaktiviteti bronkial, raca, etniciteti e tjerë, dërsa nga faktorët ambiental, alergjenet të jashtëm, alergjenet të mbrendshëm, ndotja ambientit të jashtëm, ndotja ambientit të mbrendshëm, pastaj infeksionet virale, që do t'jene dhe tema kyqe, ose tema bosht e emisionit të sontëm, pastaj precipitusit e ndryshëm. Nuk ka asëm bronkiale, nuk do të kemi zhvillimin e asëmës bronkiale pa një inflamacion. Do thotë, qëndra kryesore, po ajo, pjesa kryesore, ose barci kryesore është inflamacioni. Në kuadrë të inflamacionit në njërën anë do t'jep një hiperaktivitet bronkial të cilin neve pastaj si mjeke perceptojmë me matjen e fevnishit, gjithësisht hiperaktivitetit bronkial, metodave të caktuara, të cila do t'i flasim më vonë, si dhe nga anë tjetër vetë obstruksioni i rrugëve ajrore, gjë cila manifestohet me simptomatologji të caktuar, me frymëzënie, fishkëllim gjoksi, koll. A është rëndësishme kjo do të që të diferencohet se nga po vjen një astma po pa tjetër, një bronhit dhe si bëhet kjo dallim tani në mënyrë që të dihet edhe trajtimi? Pikrisht, sepse duhet të thënë që astma bronkiale është një kompleks, është një sindrom, nuk është një sëmundje thjesht, është një kompleks i një orkestrimi perfekcional të disa qelizave si dhe substancave së mediatorve të ndryshëm të cilët ndikojnë në vatrën inflamatore që paraqet faktikisht rrungun trakeo-bronkial. Po them edhe njëherë, këta janë faktorët të cilët ndikojnë në zhvillimin e astmës, dërsa faktorët precipitus pastaj mund të jenë të ndryshëm, gacmues të ndryshëm, qoftë nga ambienti jashtëm, qoftë nga ambienti i mbrendshëm. Sa i përket infekcioneve virale, tani më dihet që rreth 80% të vizingut ose fishklimës në gjoks të cilat manifestojnë në moshën fëmirore, janë të shkaktuara pikrisht nga infekcionet virale. Dhe nga ana tjetër, 3 e 4 e të gjitha precipitimeve të atakut astmatik në moshën e të rriturit pikrisht janë nga infekcionet virale. Nga ana tjetër, infeksionet virale gjithashtu janë akuzohen në të vërtet që janë edhe shkaktarët e një inflamacioni i cili më vonë do të zhvillot në asëm të vërtet. Si pas Mantinit është një autor tjetër, ka shumë rëndësi këto infeksione virale në qëfar moshe manifestohen dhe nga ana tjetër a ka predispozicion genetik për zhvillimin e asëmës bronkiale. Duhet thënë që deri në vitin e tretë të jetesës, faktikisht vizingu i parë i takon vizingut me natyrë virale. Pastaj, prej moshës 3 deri në 6 vjeçare, do të jenë vizingu i cili do të qetësohet me natyrë jo atopike, ndërsa e rrezikshme veçanërisht është atopia, gjithsesi predispozicioni gjenetik për trashëgueshmëri të sëmundjeve IgE ndërmjetëse, së bashku me infeksionet virale, do të jenë bazë për zhvillimin e astmës më vonshme. Çfarë është e rëndësishme për neve si dhe për shikuesit të dinë? Po, doktoresh, ta marrim vetëm një telefonues, është pak gjatë që nga fillimi i emisionit dhe do ta vazhdojmë pas pikrisht këtu sepse po presin gjatë dhe mandi po kanë dhe ankesa. Alo, mirëmëngjes, i themi telefonuesit po arë. Alo, mirëmëngjes, i doktoresh. Ju përshëndes në studio. Unë kam në fëmijë të djalit me fibrozën cistike. Vetëm dashja një pyetje, tash është 3 vjeçar gati. Po, a ka fa shansa diçka me që jashtë venet, a se unë kam thonë se jo, po së të di. Fibroza cistike është një sëmundje tjetër, nuk i takon natyrës e astmës bronkiale, do të është një sëmundje pulmologike, nuk ka nevoj që të shkojt jashtë vendit, kemi pulmolog pediatër shumë të mirë në Kosovë, të cilët mund të t'indihmojnë zonjes në fjalë. Për trajtimin e fibrozës? Për trajtimin e fibrozës, po.
Mir, ta marim telefonuesin tjetër, e kemi? Alo? Apo dhe gjojme? Numërat pra tash veç janë në ekran dhe gjithë ju të cilët keni për të bërë pyetje, tema për cilën ne sot po flasim është ndikimi i infeksioneve virale, të cilat janë aktuale tani në këtë kohë, ndaj të sëmurëve që kanë probleme me alergjinë, me astmën, me bronhitin. Me në studio doktoresha Lulje Taneziri Ahmetaj, alergo-imunologe. Nëse kemi një telefonues para sa vazhdojmë bisedën, do ta marrim. Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe juve. Jam një pacient 40 vjeçore. Po. Ishte një pyetje për doktoreshën. Vetëm urdhra. Kam probleme alergji. Kam bërë testin e alergjisë. Ka dalë mielli i grurit, polenti i barit. Kam shumë rëndësi në gjysë. Po. Është fjala për tipin e astmës alergjike, të cilën e folëm, të nxitur nga polenet dhe atë nga poleni i barishteve. Në rastet të tilla ka shumë rëndësi diagnostikimi i sakt me anë të metodave të cilat tani në i veç jemi duke i bërë, do të thotë me anë të skin prick testit ose përcaktimit me anë të IgE specifike, që në mënyrë shumë precize, në mënyrë molekulare e përcaktojmë tipin e alergjenit i cili ka nxitur atakun astmatik. Në rastet të tilla, përveç diagnostikës si dhe trajtimit adekuat me kortikosteroid inhalator me beta agonist të zgjatur në kombinim të caktuar si dhe antihistaminik, duhet të bëhet edhe imunoterapia gjithsesi hiposensibilizimi. Për dëgjusën, është shumë e rëndësishme që të paraqitet tek mjeku alergolog në mënyrë që përveç diagnostikës së sakt, të bëhet edhe trajtimi adekuat, sidomos me imunoterapi. Imunoterapia, siç do të flasim ndoshta më vonë, është metoda etiologjike e trajtimit të sëmundjeve alergjike në rastin e tillë të astmës bronkiale me natyrë alergjike. Dhe nga ana tjetër, është janë projekte në vijim, imunoterapia do të ndikojë në rimodelimin e sistemit imunitar, sidomos në disa qeliza të caktuara të cilat shënohen si T regulatory cells, që janë qeliza që ndikojnë në rregullimin e tërë rjetit të komunikatës së qelizave në vatrën inflamatore imunologjike që ka shumë rëndësi, që ka shumë rëndësi në largimin etiologjik të sëmundjes. Do thotë shikuesja apo dëgjuesja duhet të paraqitet tek mjeku. Po. Edhe një telefonues e kemi, po e marrim. Alo? Alo, apo na dëgjon? Duket se është një linje e dështuar telefonike. Mirë, ne do të vazhdojmë bisedën dhe në ndërkohë do të inkuadrojmë telefonuesit e tjerë. Ishe duke bisedu... Desha të the mekanizmi fisiopatologjik të infekcionit viral. Po. Tani më shumë gjana janë sqaruar, dihen, sidomos me zbulimin e metodave diagnostike imunologjike të ELISpot-it në rendin e fundit. Inflamacioni viral ndikon së pari në qelizat epiteliale të traktit trakeobronkial. Në atë mënyrë që vjen deri tek shumëzimi gjithsesi replikimi i virusit, i cili nxit lirimin e disa limfokineve, si dhe të citokineve, citokineve të caktuara në të vërtetë dhe kemokineve. Kemokinet janë substanca të cilat pastaj i thrasin në vatrën inflamatore të qelizave të cilat ndikojnë në orkestrimin e inflamacionit imunologjik ose fisiopatologjik të astmës. Ndërsa nga ana tjetër, njëra prej citokineve shumë të rëndësishme, interleukina 19, që është edhe pjesë e projektit në të cilin jemi duke punuar, ndikon në rimodelimin ose rirregullimin e strukturës morfologjike të traktit trakeobronkial tek të sëmurët me astëm. Kjo ka shumë rëndësi, sepse këto struktura, pastaj substancat e caktuara ose grimsëzat e caktuara të virusit do të gëlltiten nga disa qeliza të cilat kanë për detyrë që t'ia prezantojnë sistemit imunitar të organizmit ton dhe t'i thrasin në vatrën inflamatore qelizat speciale që të cilat pastaj e orkestrojnë inflamacionin alergjik, gjithsesi inflamacionin viral në këtë rast. Po, te personat të cilët kanë djeshmëri, pra, tek këta astmatikët me bronhet, cilat janë manifestimet, si paraqiten këto infeksionet virale? Klinike, po.
manifestimet klinike. Dhe të manifestohen me paraqitjen e atakut astmatik. Do të të firëllon si inflamacion i thjesht viral, me temperaturë të lejtë, me shkuarje hunde, me lotim nga sytë e tjerë, që tek njerëzit plusisht normal kalojnë për 4-5 ditë. Do të thotë një inflamacion i thjesht viral nuk duhet të bëj problem në organizmin e njeriut. Mirë po, tek të sëmurët me asëm, të cilës sidomos ka një bazë alergjike, atër do të zhvillohet si inflamacion e pjesëve të poshtë me të traktit trakeobronkial, do të thotë të vetë mushkrive, gjë e cila do të manifestohet pastaj me koll, këlbaz, me frymëzënie, fishkëllim gjoksi e tjerë. E deri në atakun e mirëfill të astmatik i cili mund të jetë edhe i rrezikshëm për jetën, nëse gjashtë ataqe të përnjëhershme vinë një mbas një, atëherë ataqet e tilla mund të jenë të rrezikshme për jetën. Çfarë ataqe janë këto? Të frymëzënies dhe fishkëllimes në gjoks. Për këtë arsye, prindrit ka shumë rëndësi që në shtëpinë e tyre të kenë beta stimulus, të tëtë substancat të cilët i lirojnë organet e frymarrjes, dhe nga ana tjetër t'ja japin fëmijëve të tyre tretmanin adekuat, ashtu si që ka përshkruar mjeku. Edhe të rriturit mund të... Pa tjetër, pa tjetër, po neve po fillojmë si asëm nga mosha e fëmirore, pas taj që zhvillot në asëmën e vërtet pas periudës adoleshencës, sepse ndimej sa më e madhe mund të jipet në moshën fëmirore, pas taj sa më të për që të shtyhe trajtimi mirë filti asëmës bronkiale, aq më problematik bëhet. Nuk kemi dëshirë që të fitojmë në popullatën tonë njerëz të cilët pastaj do të jenë të mvarur nga marrja oksigjenit ose përfundimi në dhomat e emergjencës, siç e quajmë neve. Për këtë arsye pra po them ka shumë rëndësi edhe emisionet e tilla në vetëdijësimin e popullatës dhe nga ana tjetër nëse kemi person që e ndëgjojnë nga instancat e vërteta të mirëfillta të Ministrisë së Shëndetësisë si dhe të organeve të cilat në mënyrë zyrtare duhet të mirën me këtë problematik, atër duhet të bëhet inkorporimi i politikave të mirëfillta për shëndetësim, për menaxhimin e një shëndetit në popullatën e caktuar. Pak më herët ju thatë se këto sulmet apo ataqet të cilat mund të jenë 5 apo 6, ndoshta për disa prindër të cilët kanë probleme fëmijët e tyre, do të ishte udhë sikur ta kuptonin ndoshta më mirë. Radhazi ndodhin këto ataqe? Radhazi, të një pasnjëshme, do të thotë. Brenda sa kohësh? Janë planet e caktuara, është plani me ngjyrë të gjelbërt, i kemi edhe ato për shemat e caktuara, kur prindri duhet të kenë kujdes, do të thotë, së pari duhet të jipet bronkodilatatori, së bashku me dhënien e kortikosteroideve, si dhe antihistaminiku, të cilën duhet ta kenë në shtëpi. Nëse ato nuk ndihmojnë, pa tjetër duhet të bëjnë kërkesën e ndihmesës së mjekut. Pastaj mjeku në mjekësin familjare duhet ta dërgoj tek mjeku specialist. Do të thotë janë ato shkallët në për të cilat dërgohet pacienti për marrjen e ndihmesës adekuate. Këto shema duhet të nga ministria të planifikohen, të ndahen, të shpërndahen edhe tek mjekët, po gjithashtu edhe tek familjarët të cilët kanë të bëjmë me këto problematika. Mirë, po e shfrytëzojmë pak këtë hapësirë para se të kalojmë në një çështje tjetër, do thotë të marrim një tjetër telefonues që e kemi në linjë tash veç. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Ju përshëndesim. Përshëndetje dhe juve dhe ishte me përshëndet doktor Reshën, jam nona një pacientës Florentës që ka është në epilepsi. Doktor Reshë, ta shtepesi ja ka njës mjeglat, ajo ja ka njës apet me frimorje nuk është mirë, dhe ja ku njës apet me loratidin me forat dëllë që mja ke dhonë, dhe ishte me po një pytje, a gudzoj mja vazhdu apet qa terapi, se njerë nuk po mëj me pru në kontrola përshka këmësimit edhe po lodhët, nuk po ka forës, ta shpiko rojët e zemës shumë të shpejta edhe shumë po ka këllë. Është një pacientit të cilin aktualisht jemi duke e mjekuar, po përveç tjera shka edhe ata që të epilepsis, të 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 është një komplikim, sepse asma bronkiale dhe të nuk, sikur se të gjithdo organizëm edhe gjithdo organizëm mund të pësoj edhe smundjet të tjera, nuk do të që vuan vetëm nga astma bronkiale.
zonja në fjal duhet para, pa tjetër të gjej kod para qitet e këneve, sepse unë nuk e di tani ma gjendje në ashtë në Frymëzania, ka sa është shkala e obstrukcioni, sa është spiro, vlera spirometrisë saj, në mënyrë që t'i jipe tretmani adekuat. Nuk kemi mundur që ta bëjmë hiposensibilizimin, sepse kontraindikacione absolut janë edhe epilepsia, do të thotë ndërsëmundje të cilat nuk lejojnë dhënjën e imunoterapisë në rastin e fjalës të epilepsia. Prandaj e këshilloj zonjën që të paraqitet patjetër në ambullantën tonë, sepse nuk mundem përmendesh të jap trajtim. Po, jepet, po, ashtu pra. Mirë, po e marrim një tjetër telefonues. Alo? Alo, po dëgjojmë? Unë jam Nora Nismijës, nga Mitrovica. Djale më ka këllëbaz në gjëks. Ku qëtë më në gjëks? Këllëbaz. Linja është pak e dobet? Këllëbaz. Këllëbaz, po? Po, edhe po dëshun që ka prej cytet, edhe dëshun që ka hundë në mshegne. Po, mosha e djalit apo dhe... është 13 vjeqë. 13 vjeqë. Po. Po. Faleminderit. Faleminderit. Shpesh kur të vinë pacientët në ambulantën time për fëmijët e tyre e thonë, ka thënë mjeku që ka vetëm bllokim të hundës, por nuk ka ndonjë problem tjetër. Fatkeqësisht, zakonisht problemet e tilla dalin me natyrë alergjike. Për këtë arsye, nëna duhet të na sjellë djalin për diagnostikimin e mirëfillt, sepse inflamacioni e pjesëve të sipërme të traktit të frymarrjes bashkëshoqërohen me inflamacionin e pjesëve të poshtme të traktit të frymarrjes. Nëse inflamacionet janë kronike, zakonisht ka natyrë alergjike, prandaj nuk e përmenda rastësisht që infeksionit virale në muajt e parë të jetesës të bashkëshoqëruara me atopin me trashëgueshmërinë gjenetike për një reakcion IgE ndërmjetës gjithherë përfundojnë në astmën bronkiale në shumicën e rasteve. Për këtë arsye, nëna duhet të na sjellë djalin për diagnostik, sepse nuk është e zakonshme, gjithsesi nuk është normale një bllokim i hundës dhe këlbaz, po, dhe këlbaza në gjoks. Do thotë, ndoshta mjeku për t'a kursyer nënën nga fjala e rënë, sepse ti thuash një nëne që ka fëmiu juaj astmën bronkiale, e marrin shumë tragjike. Nuk duhet ta marrin në këtë mënyrë, sepse astma bronkiale është një sëmundje, sikur të gjitha sëmundjet tjera që menaxhohet. Ashtu duket shumë e rëndë nga prindri. Bile dhe disa mjek shumë vështirë dhe bëjnë dallimin ndoshta në mes të bronhitit dhe astmës bronkiale. Ndoshta do të ishte mirë edhe një sharrim të bëhet pikrisht për këtë arsye. A ka dallim në mes të astmës bronkiale dhe bronhitit? Ku është ai kufiri që e ndan njërin nga tjetrën? Këtu janë atë... Sepse si bronit nuk merret e rënd nga prindrit. Po, po, pikrisht ekziston, ndoshta edhe problemi kryesor që po na lind neve alergoimunologëve me pediatrin, me mjekun pediatër, është momenti kur një fëmijë neve mund ta quajmë që është me astmë bronkiale. Sipas Global Initiative for Asthma, astma fillon që në momentet e para të jetesës. Ekziston keq kuptimi i mjekëve të parë, të cilët mendojnë që astma bronkiale duhet të quhet pras moshës 5-vjeçare. Unë nuk e përmenda rastësisht edhe një herë thash. Vetëm vizingu jo atopik kalon pas moshës 5-6-vjeçare. Ajo është, do të fishklima, po, fishklima cilën ka natyrë bakteriale, po, po më fali. Po? Sepse vazhdimisht neve mjekët jemi mësuar me këto terminologji po, tona dhe pas këtër, po, kjo është po po. Para opinionit të gjerë që nuk kuptojmë terminologjinë. Po. Do thotë, nëse fishklima ka natyrë bakteriale, ai kalon. Do thotë, nëse është një infeksion i shkaktuar nga streptokoku, stafilokoku, pneumokoku e tjerë, do të kaloj. Do të kaloj pa lënë kur farë pasojash. Mirë po, nëse është një fishklim e cila ka filluar si inflamacion viral, por kemi të bëjmë me një fëmijë i cili ka të dhëna nga familjarët, nga prindrit, që ka natyrë alergjike, atër gjithmonë duhet ta marrim si, do të thotë, më serioze. Duhet ta marrim më serioze se thash pas moshës 6 vjeçare, sipas
autorit të caktuar, këto fillojnë si asëm e mirëfillt. Prandaj, IgE-ja specifike mund të përcaktohet që nga mosha 9 mujore, asgjë nuk i kushton një pediatri që ta dërgoj fëmiu në diagnostik të mirëfillt. Është shumë e mirë. Çka tregon IgE? Është përcaktimi, do thot, i nivelit të imunoglobulinës e specifike ndaj alergjenit të caktuar. Neve mund ta kapim që në moshën 9 mujore dhe kjo ka shumë rëndësi, sepse neve që nga jo mosh mund ta menaxhojmë një asëm të tillë. Dhe i themi asëm me emrin e vërtet të fjales në mënyrë që edhe prindi, edhe rrethi, edhe mjeku ta ketë të vetëdijshëm, të jenë të vetëdijsuar njerëzit që kemi të bëjmë një smundje e cila duhet të menaxhohet mirë. Po qëse unë i them një pacienti që ke bronhit obstruktiv me natyrë alergjike, ai absolutisht nuk e merr serioze. Po qëse i them që ke një asëm bronkiale me natyrë alergjike, ai e merr në mënyrë shumë serioze. Po ndryshe është e njëjta? E njëjta, absolutisht është e njëjta. Kështu që ndoshta e vërteta është e hidhur, e dhimbshme. Mirë, po më e mirë është e vërteta e hidhur se gënjeshtra më e bukur. Kështu që... Po, e këtë obstruktive, çfarë tregon kjo? Është ngushtim. Është ngushtim. Ngushtim. Ngushtim i organeve të frymarrjes. Tri karakteristika qenësore të astmës bronkiale, thash janë fishklima në gjoks, ose vizinku që e quajta, po me ndoni në afat më të gjadëtot, jo vetëm gjatë kohë sa mund të jetë një bakteria po diçka, por që vazhdon edhe më tutje? Jo, jo, gjatë simptomatologjisë. Vetëm gjatë asaj pjese. Gjatë asaj kohe. Obstrukcioni është ngushtimi rrugëve të frymarrjes, fishklimat i thash, edhe kolla me këlbaz. Mundet me qenë edhe kolle thatë. Për shembull, në moshën 0-2 vjeçare, që është shumë vështirë të diagnostikohet astma bronkiale, nëse fëmiu ka fishklim, e cila zgjat më tepër, fishklim mirë tash, më tepër se 3 muaj gjatë një viti, duhet të konsiderohet asëm. Do të janë këto definime, janë të përcaktuara, tani ekzistojnë në literaturë, prandaj edhe neve si mjek nuk kemi nevojë që të hezitojmë. Po duhet të qasim. E kush bronhet? Bronhet është inflamacion i cili nuk ka natyrë alergjike, është inflamacion bakterial, inflamacion viral i cili kalon. Do me thonë, vizingu ju thash, fishklima në gjoks mund të kaloj pa kurfar pasoj në moshën 3-5 vjeqare, nëse nuk ka atopi, nëse nuk ka alergji. Zakonisht, ato, sepse vije deri tek pjekja sistemit imunitar, gjatë asaj periudhe sistemi imunitar do të kontaktoj me antigjenet të ndryshme, të piqet në mënyrë që fëmiu ta te kaloj këtë fazë të pjekuris. Por janë dhe disa raste kur duken se janë më të komplikuara, kur të gjitha shenjat janë si të një asme alergjike, do thëtë për cilëm e natyrë të njëjtë, ndërka që në IgE, në analizat të cilat bëhen, nuk gjindet shkaktari. Shumë prind përballën, por edhe të rritur, dhe persona të rritur përballën me këto problem. Çka duhet bërë në të raste? Unë ju thash, nëse ju kujtohet, në fillim të emisionit, do t'i qasim e astmës në një projekt kritikisht tjetër, po flitet për fenotipet e astmës. Ma nuk ka ndamje e thjesht, lineare, astmë alergjike, jo alergjike. Tani më kemi fenotipet e astmës ose paraqitjen klinike të formave të caktuara të astmës në varësisht nga faktori etiologjik si dhe i inkorporuar me faktorin gjenetik. Tani më flasim për astmë eozinofilike, astmë neutrofilike, pastaj astmë të shkaktuar nga ilaçet, astmë të shkaktuar nga çrregullimet hormonale, astmë okupacionale, astmë nga sfurcimi fizik, astmë në rastin e reaksionit anafilaktik. Do thot, ka fenotipe të ndryshme të astmës bronkiale të cilat na e komplikon edhe ashtu gjendjen e cila është e komplikuar në diagnostikimin e kësaj sëmundje. Veç kjo bën këto raste? Absolutisht duhet ti përcjellim projektet e organizatave përkatëse të Global Initiative for Asthma, si dhe do të t'i marim protokollet të gatshme, pse jo të gatshme, se nuk kemi nevojë neve si Kosovar të krijojmë protokolle të veçanta, sepse protokollet ekzistojnë. Dhe edhe në diagnostikë kanë nduar të tjerët para nesh. Po normalisht. Janë shtetet të zhvilluar të cilat kanë mundësi të diagnostikës shumë të madhe, kanë mundësi të studimeve të mëdha, të cilat neve fatkeqësisht, neve vetëm mund t'i lexojmë, por nuk mund t'i perceptojmë kështu në mënyrë objektive.
Mirë, kemi prap telefonues, do ta inkuadrojmë një tjetër. Alo, përshëndetje. Ndoshta ka pritur pak më gjatë, apo na vjen keq, është e pamundur që t'ju inkuadrojmë në momentin kur telefononi, përderisa po zhvillojmë edhe bisedën në studio. Kështu që ndoshta pak durim dhe pak pritje. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Edhe për juve mirëmëngjesi. E kam një vajzë 8 vjeçare. Po. Ka alergji, odhastro ju ka rritë shumë. Infekcion mi ka dalë në gjatë edhe në zorë trashë. Sa më kështë tonë mi bo? Po. Faleminderit. Edhe në përditshmërin tonë, infekcionet e fytit, se asoja është një infekcion streptokokal, i cili pastaj ka dhënë rritje në antitrupje, pave ndaj streptolizinës O. Dhe të thotë janë disa antigene si përfajsore në murin qelizor të streptokokut, për ndryshe streptokoku është një mikroorganizm ubikuitar, dhe të që gjindet në përditshmërinë tonë, për cilët me antë sperklave nga individi në individi tjerë. Kështu që gjithmonë, shpeshesh bashkë shoqërohen me infekcionit edhe pjesëve të poshtme të traktit respirator në kuptimin e astmës bronkiale. Në rastet e tilla, gjithmonë trajtimi duhet të shkojë në të dy drejtimet, edhe i mjekimit alergjis, edhe i mjekimit të infekcionit streptokokal. Ajo që ka shumë është duke më penguar kove të fundit, është mosdhënia e ekstensilinës në mënyrë të mirë fillt. Dhe thotë, për deri sa vite më parë, ekstensilinës ose depo penicilinës i është kushtuar rëndësi shumë e madhe. Të është njerëzit si kur po ikin, shumë e vërtet. Ndoshta jam preferimet e mjekve që po bëm për këta që është ajo antibiotik? Nuk mund të di unë këtë, sepse nuk... Po mendoj nga kontakte që i keni edhe me mjekët e praksis së përgjithshme, me qenë se pacientët së pari lajmëronë në mjekësi familjare, e më pas, derisa te ju vinë pas orientimeve, zakonisht. Shpesh akuzohemi që jemi duke dhënë shumë antibiotik. Për këto dhe thash? Duhet të jemi të qartë. Në rastin e indikacionit për dhënjen e antibiotikve, antibiotiku duhet të jetë, të jipet në dozën e duhur, në orar të caktuar, në kohë zgjatje të caktuar. Për ndryshe, do të fillojmë të fitojmë bakterie antibiotik rezistente, që pasaj e shumë problematike që të trajtohen. Nuk duhet mjeku që të frigohet për dhënjen e penicilinës, as nuk duhet pacientit që të frigohet për marrjen e penicilinës. Penicilina është një ndër antibiotikët më efikas në trajtimin e infekcioneve të kokeve gram-pozitive. Për këtë arsye, marrja e penicilinave në indikacione të veçanta, do të thotë është indikacion absolut, nuk duhet t'i shmangemi kësaj. Nga ana tjetër, trajtimi astos dihet si bëhet me anë ekstensilinës, e cila në rastin e prevenimit të etheve reumatizmale duhet të jipet në kozgjatje kohore për 5 vitesh. Atëherë çfarë ka ndodhur tek ne? Pse tani jemi bërë mjek më të mençur dhe nuk e japim ekstensilinën, sepse jemi duke u friguar nga një shok anafilaktik. Shoku anafilaktik ndodh në raste jashtëzakonisht të rënda, të ralla. Kështu që neve, për shkak të një shoku të mundshëm anafilaktik, nuk duhet ta bllokojmë pacientin në mos trajtimin e adekuat me anë të antibiotikut në kohë dhe në mënyrë të caktuar. Prandaj, absolutisht jam do të thotë kundër çasjeve të tilla, sepse neve duhet të punojmë në protokolle, duhet ta zbatojmë protokollin. Është shumë e thjeshtë puna. Nuk duhet të frikohemi, nuk duhet të kemi frikë jo reale. Po me çfarë po trajtohet atëherë ASO? Duhet në konsult. Në qoftë se nuk po jepet ekstrensilina, siç e thatë. Duhet të konsultohemi me mjekun e ORL-s në heqjen e bajameve, si dhe trajtimin kohë të gjatë të astus deri sa të zbres titri i antistreptolizinës O në masën 9200 unitë internacionale për mililitrë sa është vlera e saj. Do të thotë pa tjetër duhet edhe trajtimi operativ dhe trajtimi medikamentoz. Po, ta marim dhe një tjetër telefonues, alo? Ditje. Mirë mëngjesi. Jam e Ilja nga Vitia. Po, mi përshëndesim. Faleminderit, përshëndetje për juve dhe për mjekën, desha t'ja bëj një pyetje. Po, vetëm udhëro. Jam 21 vjeçore dhe jam gjithë alergjike, po marr parasysh shumë sene.
Përveç se me morë një këcian, nuk më kalon në kur gjo heq. Ka morë një këcian, nuk më i me borë me borë nasë me kur gjo. Po, në duen detajt e tjera, ndoshtë alergji, në qëfar jeni? Alergji jam prej plorit, prej bletës, prej ushqimit për vete, edhe ndosane që jam pak ma pak. Po. E falim dirit, disin e mirë. Falim dirit. Nëse na kanë dëgjuar dëgjusin nga emisionet paraprake, gjithmonë kemi folur për ta shtuquajturin marshin alergjik. Marshi alergjik është kur fillon një reakcion alergjik nga një alergjen i caktuar, dhe nëse nuk trajtohet me kohë, atëherë organizmi do të sensibilizohet edhe ndaj alergjenëve të ndryshëm. Derisa vije deri tek një moment kur pacienti mendon që absolutisht është alergjik ndaj çdo gjëje, siç ka ndodhur tek pacientja në fjalë. Nuk është e vërtetë që është alergjike ndaj çdo gjëje, mirë po, do të thotë hyn në kuadër të pacientëve të cilët janë të polisensibilizuar. Polisensibilizim është pacienti sensibilizuar ose indishëm ose alergjik ndaj shumë shkaktarve. Në rastet të tilla duhet që të bëhet diagnostika e sakt, në mënyrë që të shohim se në çfarë shkalle është i sensibilizuar ndaj alergjenëve të caktuar dhe pastaj të bëhet hiposensibilizimi. Pse themi hiposensibilizimi me anë të vaksinës? Sepse ju thash, ju përmenda, që hiposensibilizimi përveç trajtimit etiologjik është konstatuar që e blokon pikrisht këtë mash alergjik ose këtë radhitje pastaj të alergjenëve ndaj të cilët do të sensibilizohet organizmi. Për këtë arsye po them pacientja duhet të paraqitet në klinik në mënyrë që të diagnostikohet në mënyrë të mirëfillt dhe pastaj ta marrë trajtimin adekuat ashtu siç e shohim ne vetë arsyeshëm. Po, do të flasim për imunoterapinë që e përmendet, komplikimet e mundshme, mirë po shpejt e shpejt do t'i marrim edhe dy telefonuesit e fundit për sot. Alo? A dëgjohemi? Alo? Po, dëgjohem. Mirë dita, e përshëndes ju me dhe mjekën, unë jam alergji nga mielli, nga flori dhe kështu që tash kur po kam shumë tash mbrëmje po më ngushtohet kështu në parë kur po bim me flet, në parë kërhoz më po më shkon në cët kështu në parë ngushtimin nga njerë alergji? Edhe kështu kru, sy të më kruhen fund të më shkojnë është alergji. Mirë, faleminderit. Ta marrim dhe telefonuesin tjetër dhe do të përgjigjeni në të dy pyetjet. Alo? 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 Përshëndetje. Përshëndetje. Me mëndes. Po, a keni pyetjet, lutem? Po, kam një pyetje për doktor Rica, nëse kam mundsi. Po, gjithsesi. Po, dëgjojmë? Po. Kom alergji, më kom bo testën edhe më ka thonë që i alergjike në plunë shpis më ka dalë më katë plusa. Kush? Alergjina? Plunë shpis edhe më ka thonë që duhet me përdojtë të vakcina. Vakcina? A me mbojnë ato vakcina? Po. A më shërojnë në diska, po vetëm jo në mdimu. Edhe më ka qitë pumë për me përdojtë. A më shërojnë të e pumë, pa më dikon diska keqa për... Po. Kjo po më pa shumë e papëlqyshme kur preferohet nga ana e mjekut. Faleminderit me gjitha të. Nuk është ashtë problem. Po. Si që bëtë, dy pyetjet ishen me plurin e shtëpis në fakt. E para ishte në plur shtëpiaksi dhe në mjell. Pacientja duhet të trajtohet në mënyrë adekuate. Atëherë përgjigja është e njëjtë për të dyja pacientë. Trajtimi i astmës bronkiale që ka natyrë alergjike bëhet me kortikosteroid inhalator si dozë mbajtëse. Është pompa? Është pompa, që tek pacientët tonë dëgjohet si pompa. Zakonisht kanë refuzuar më parë pacientët si dhe nënat, sepse kur i kam thanë që duhet të marrë sprejën, ose sprucimit, ose turbohalerin, ose mbarësisht qëfar formë ka. Ka thënë, doktoresh, a është baf, mi u jim për pompë, tash është imbarur për pompë. Është imbarur, po. Absolutisht është një koncept i gabuar, sepse kortikosteroidi inhalator nuk e bënd të mbarshëm pacientin për pompë,
Po përkundrazi bën riregullimin e inflamacionit të adekuat i cili ka ndodhur. Po, që ka shembuj të shumë ku janë shëruar plotësisht pas përdorimit të pompës. Nëse është fjala për natyrë jo alergjike, nëse është për natyrë jo alergjike, po do të thotë duhet të bërë menaxhim i astmës bronkiale në këtë mënyrë me kortikosteroid inhalator me beta stimulus long acting, do të thotë me afatgjat, me veprim afatgjat. Ose marja kromoglikateve, ose marja montelukastit, dhe shtatë vazhësisht prej natyres ju thash prej fenotipit të asmes. Nëse është fjala për asmen allergjike, atër pa tjetër duhet të bëhet hiposensibilizimi ose vaksinimi, si që poquhet në populat tani, është marja e imunoterapis. Imunoterapia është metoda etiologike, tani më është edhe deklarata evropiane mbi imunoterapin, që hyn në kuadër të protokollit të hiposensibilizimit të detyrueshëm. Do të thotë, nëse para 3-4 vitesh ka pasur... Kur preferohet pikrisht imunoterapia, në cilat raste, kush do të marrë? Sa më herët, ai që është imunosensibilizuar, për shembull ndaj plurit shtëpiak, ashtu duhet të pres. Sepse ajo i parandalon zhvillimin e mirëfill të astmës bronkiale, ose rinokonjuktiviti, marja imunoterapisë është blokim i zhvillimit të një astme bronkiale të mëvonshme. Pastaj ka një sukses rreth 99% shërnjosje të sëmundjes, ku t'i gjejmë neve të gjitha alergjenet, ose të gjejmë imunoterapin ndaj të gjitha alergjenve ndaj të cilët është i polisensibilizuar pacienti. Pastaj, marja imunoterapis ndaj barishteve, ose marja imunoterapis ndaj poleneve të pemve të larta, ka efikasitet të shumë, do të të shumë të lartë, ose ndaj bletës e tjerë... Duhet përdoret kjo në afat më të gjatë? Po, po duhet përdoret 3-5 vite. Sa kanë durim, kjo është çështja, sa kanë durim pacientët? Besomni që ka ndurim, sëpakut unë me pacientët të cilët punoj, vi në rartë të caktuar, janë të regullt, sepse ata krahasuar me ndjesin subjektive të cilën e kanë pas, e kanë shumë të lehtë që të marrin. Bile pikrisht edhe këtu na ka lindur edhe ajo idea kryesore e projektit tonë, sepse prindrit të cilët kishin fëmijë me astmë bronkiale me natyrë alergjike, kur u vaksinoheshin, më thonin, doktoresh, fëmiu im tani është shumë rezistent edhe ndaj gripit të zakonshëm. Dhe këtu na ka lind pikrisht ideja që ndoshta imunoterapia po ndikon edhe në rregullimin e infeksionit në kuptimin e një bllokimi të infeksionit viral. Më vonë pam që faktikisht po ndikon në krijimin e të ashtu quajturave, qelizave dendritike, tolerante, që është përsëri një problematikë krizësisht në veti, dhe ndoshta do të jetë projekt i punimeve tona të ashme shkencore. Po, doktoresh, këtu është fundi i kësaj bisede. Faleminderit. Ndoshta ka dhe disa gjërat e tjera të cilat kishëm mundur ende të bisedojmë, është temë mjaft e zgjerrë, por besoj që ato esenciale u tham për shikuesit tanë. Faleminderit që ishe me ne. Faleminderit nga ju.